Vallahi si kanë durë të lira se di fort mirën që ishin mush këta. Mëse të talin. Sa është da, di me fol veta. Unë jam biznismen. Di me fol e tavarin. E kam su në Evropë. Se me bashkëpunëtorin të me pas kujdes. Në veç anë ti, me ata që ki interes, edhe më shumë. Stop! Ej! O atë bëtër një një! I që maskën, e të shojmë kush kujnë api bje. E pja shtyp kujt. Qatë njëri, kur nuk e kumë pa? Spedia, a s'ka me menu për ta? Ku pëj din ti? Ja, unë spedi, veç prej aeroplanit për shqet që jetu më shqet diçka. He, Ali, qa ko atje, nani? Ali u prona. Iu... Djen, nga po shkojnë atje në qytet, e ju hop një sytë mirë. Ama qëtë të shkumet në Spanja e në Italia, vëlla, hisë është mirë, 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 ka dalë, mirë. Apo më letë që të shioj që të kafe, apo, ha? Apo më letë. Ti asë me një odina, më vjele me sështë? E di, a më që kënë njerë, ka do është me mrej. Ki? Që kërë Alea? Pes, ne lullëm nuk bonë me qelë biznisë dhe pikë. Përmbarusit? Përmbarus? Borë. Qenë ma dirën të lutë na. Po balni për ma, e balni, parë zotin balni ma. Pse për balaj, pse balë, pa janë zinë jetën këti kriminelli nuk kom e shlu kur heqë, kur e për jetë. Ti përdiri sa i pat e parët për me qelë biznisin tonë, e kryin edhe këtë punë të heqë mëse ki gajle, kape. E, mërë gjellë, mërë gjellë. Kërejt këna me ti morë qëto kada kada. Si a ke morë ti, shpirtin vlote. Gazi nuk e lonë, jaroni vetë në malë, kurë.